e nin veten qaq keq, sa që ka nevoj me bo dikon tjetër mundi keq, që ashtu që shkë realisht ndihet edhe mrena në shpirt vet, për mundi një gri ma mirë, edhe për mundi si dikush ma i nalt. A realisht kjo është, kjo e ndin veten shumë keq edhe unë e ndi shumë keqardhje për njerëz si puna jote, Labi, për ty ndi shumë keqardhje, sen tjetër mo, as nuk ka fjalë që të përshkruan ty, ose që i përshkruan veprat e tua. Ti për mu, je njëri ma i lik të mrena dhe ti prej me se meriton as edhe një grim respekt. As edhe një grim respekt. Fol. Po, Labi. Se ti zakonisht fol shumë edhe s'thua asgjë. E para punës, do më thonë, nëse jam në kufi, nëse jam të kufi të mi, do më thonë, unë du të me broj kufi të mi. Do më thonë, kjo mu më qonë prej gjumit gjithë natën, nuk e di publiku a dëgjon, a shikon, a në shikon, më qonë, provokon, gjithë natën, o Labi, o Labi, e s'ko me t'lonë me flajt, e për i natë, e s'ko me t'lonë, që për i natë s'ko me t'lonë. Po heq, a ardhë me flajta, a ardhë me flajta, heq s'ki me flajt. Një sekund, momenti që ndalin drita, do më thonë, ne kemi rregull që me flajt, me marrë pak edhe energji për nesër. Edhe kjo më thot natën, o s'ko me të me flajt, ko me ta marrë Dy herë ta kum thonë, dy herë ta kum. Shihet në video që thot kështu. Do më thonë, mu nuk më ka mujt. Jo, ti unë jam vrasë, unë jam vrasë, ti më bu në vrasë, burr. As mu, as familje më na marrë shpirtin, vetëm Zoti merr shpirtin. Ti doli i bën thirrje dajkos edhe dajve tu ju bën thirrje me Sa i përket nëse don ti, nëse më lejon, nëse don, më fal, fal, fal. Për një fjali që s'ja kilon a ka mundsi publik. Me kërku falje, po daj të edhe po ma lu mua. Nuk lën me fol kjo. Po nëse don me fol, le të na thot ky dini shkojmë atje, une baballoq kam, domethënë, re. O, mos ma përmend baballoq, ti lun vet. Unë ta njoh historinë shumë mirë. Ti më vjen shumë keq. Më vjen shumë keq e ndërume. Me ty jam gjithë familja, gjithë shqiptarët kanë qajt histori tënde. Por, a ka musi mi thonë dini apo s'ka, apo s'du? Po fale, fale, po çka të kam me ty pa fol mo, se unë s'po di çka ki ti me fol mo. Vazhdo, Labi, vazhdo, flit, çka ke për të thënë? Është e vërteta, është e vërteta. Cila është e vërteta? E vërteta që kjo pëmbron një kriminelin. Edhe u kry puna. Qaj ty thonë, qaj ty thonë, o budall, o budall, o ignorant. Ej, stop. Labi, stop, stop. Eliona dhe Labi. Labi dhe Eliona, stop. Stop në këtë moment. Eliona, më lër një sekond. Eliona, të lutem. Të lutem. Labi. Po. Labi, Labi, të lutem. Çfarë ti po thua janë shumë të rënda. Nuk dua të flasim momentalisht. Eliona dhe Labi, ju lutem, dua të dëgjoni pak Valdrini se ka një koment për ju.